një vend unik shqiptar kysh në lashtësi, një shkëmb i pathyeshëm me traditën dhe kulturën që trashëgon brez pas brezi. Bjeshkët e larta të sharit, që i rinë si kuror qytetit, nuk të kujtojnë vetëm krenarin shqiptare, por dhe rënjët e thella në këtë vend, po aq sa rënjët e këtyre lisave shtatlart. Tetova ka histori të lashtë, po aq sa historia jonë, nga se këtu ishin fiset e ershme shqiptare dhe kushdo që lexon për Tetovën, do e mos, do të lexoj edhe për Ilirët, sepse ata janë paraardhësit e saj. Tetova ishte qendër tregtare dhe kulturore edhe në kohën e perandorisë osmane. Kudo nëpër qytet, do të shohësh gjurmë nga kjo histori, xhamia e larme, hamami, ura e topçinjëve, kalaja, biblioteka e Arabatit, janë monumente të gjalla për një vend plot gjallëri. Secili tetovar dhe jo vetëm, mund të mburet me këtë pasuri historike dhe kulturore, por para dhe pas kësaj, tetovarët meritojnë të mburen me një gjë më madhore dhe më të çmuar. Faqet e kësaj historie të lavdishme tashmë janë zbukuruar me fjalën e Zotit, Kuranin fisnik. Nëse ndokund në Shqiptari, Kurani ka lulëzuar dhe ka dhënë frute, në Tetovë, libri i Zotit ka shtrirë rënë thellë, sa që mësimi i fjalës së krijuesit e sunduesit të gjithësisë në këtë vend është bërë pjesë e pandashme jetës. Aty do të shohësh burra, gra, fëmijë, pleq, duke mësuar Kuranin, duke ju përkushtuar atij dhe duke e lexuar atë në vazhdimsi. Në ballë të këtij kopshti të xhenetit është dhe Hafëzi ynë i palodhur, i cili dha jo vetëm kohën, por dhe veten e tij për fjalën e Zotit. Ky Hafëz nuk ju nda librit të Zotit për më shumë se 5 dekada. Nxënësit që mësuan te ai janë nga gjithë trojet shqiptare, madje edhe më gjerë, e që numri i atyre që kanë mësuar Kuranin përmendësh është mbi 200, ndërsa janë me mira ata që kanë mësuar buku leximin apo pjesë të ndryshme nga Kurani. Ai nuk haroi as rrethin e ngushtë të gjakut, kështu që vetëm nga familja e tij janë mbi 20 pasardhës që kanë mësuar Kuranin përmendësh. Afëzyn për ta realizuar këtë projekt të jetës, por dhe të xhenetit, nuk kurseu asgjë. Ai u bë kurban për Kuranin, saqë për 50 vjet pareshtur u amsoi Kuranin nxënësve, duke filluar nga mëngjesi deri në mbrëmje, duke mos pushuar asnjë ditë gjatë javës, pos dy ditë gjatë vitit, ditës së fitër dhe Kurban Bajramit. Puna e këtij njeriu të madh te i kaloi rrethin e tij, madje edhe gjithë Europën, për t'u shpërblyer nga organizata botërore e Kuranit me titullin mësuesi më i suksesshëm i Kuranit në botë, një titull që pakush do të arrinte. Nëse ndokush ka kuptuar dhe ka futur në praktik fjalën e profetit, më i miri prej jush është ai që mëson Kuranin dhe u mëson të tjerëve, atëherë padyshim se Hoxha dhe Hafëzi i nderuar ka një hise të madhe në këtë thënie profetike. Shikues të nderuar të Radio Televizionit Pendimi, gjendemi në qytetin e Lipjanit, ku nga këto do të nisemi për në qytetin e Tetovës në Maqedoni, qytetin e hafizderve të shumë, qytetin e vatrës së Kuranit, qytetin e sofrës së Kuranit, ku atje do të njoftohemi me personalitete të cilat do të na bëjnë krenar për neve si shqiptar dhe për neve si musliman. Andaj, pa humbur kohë, nisemi me njëherë. Ja pra jemi në Tetovë, brapa meje është mektebi i Hafëzit i xhamisë Pashës, atje më largë është xhamia e Pashës, e cila njëkohësisht njihet edhe si xhamia e larme. E ja nisë bashku që të shkojmë dhe të shohim se me kënd të të takohemi sot. Në ndeshni. Selam aleikum. Aleikum, selam. Së shifut.
A je mirë? Elhamdulillah, ju si mirë, e mirë. Mirë, elhamdulillah. A voli o dhe që shme kalon? Ja, ka pak. Elhamdulillah. Pranë mije e kemi Hoxhën e nderuar, Mahmud Asllani, nga qyteti Tetovës, i cili është njëri prej hoxhëllarve më të dalluar, jo vetëm në Tetovë dhe jo vetëm në Maqedoni, por në gjithë Shqiptarinë, për mësimdhënien e tij që ka bë me nxënësit saktësisht për mësimdhënien në Kur'anin Kerim, të cilin e ka ushtruar si detyrë të shejt për një kohë të gjatë, e që informacione më të rëndësishme do t'i marrim direkt nga hoxha jonë i nderuar. Hoxh, po na intereson me ditë ku ke mësuar ti si hoxh kur je koni i vogël. Unë kom mësue si vogël, si fëmi, kom mësue asherë ka konë ndalume, kur kom kondohu se komunistës kanë konë... Pushtet? Pushtet. Unë kom mësue me djetë me arsau, të një hosh mëlla me qirë sepse, pak kuronin arsau, në fort, ama... Te fillua të, ja ke njësë? Pa, mësa dhe pe ati, kom kondohë të një modë të hirë e laika të mëndit, a mu pak ma fortë. Ma shumë? Pa, ma fortë. E pas të di, a gje kom kondohë në pak arabishtë me altë hoxën. Të hirën? Pja me altë hoxën, modë të hirë, kom kondohë në pak arabishtë. Po, kom shkuhë prej katonit tim, ka një disë hartë, me rofi, thora, se katon, një të gjithë, kom shkuhe, pi katon i tëm, e në gjithë taj katon, një kom këndohu se aji shkuhe i mom, a gjithë u bo, a gjithë, e në gjithë shkuhe mësushëm, e në kuro, e në mësushëm, e në arabishtën. E atje të hoxha, a ke shku në kom, a me shak e shku me mësua? Jo, në kom kom shkuhe. Dy sahat ke hez, dajmë? Dy sahat kom hez, të qëtë, dy sahat të kom. Mashallah. Po, lërëse në kodër ishte. Në tre vjetë këmë shkuar që. Ja, babat ka që me zara, ke posë qëfti vetë me shkuar? Në, babër se kisha vdekë, vlajmë, e kisha vdekë, me vlajmë ka që vetë. Ke posë qëfë? Po, me qëfë, me qëfë. E në shkuishim të tajnës, nuk me të nërshohë njëzit. Jo, kejtë më në po, tinza, pi pushtinë. Komunistë, nuk nishin komunistët me këndu. Për herë të parë, mëlla Mahmutin imi takua këtu në Tetovë, pse ajo është prej fshatit të Çiflikit. Dhe kanë ndeta gjeni kohë, ka bujë mamlëk të xhamia të në Novosel. Pastaj prej atje është shprëngul, ka ardhur vetëm se ka pas një hoxh të mrekullueshëm. Ai hoxha i atij ka qenë Hafëz Begjeti. Hafëz Begjeti ka bërë detyrë në Kapishdol. Kapishdolli dhe Çifliki janë afër. Dhe ki atje ka marrë mësim prej ati, e një kosisht ka marrë edhe atë tabiatët ati, saj ka qenë punëtor dhe ka qenë me të vërtet i mrekullueshëm, edhe ai ka qitë hafiza, por Molla Mahmuti është pak ndryshe, se Tetova është pak ma e madhe, ai ka qenë më një fshat. Në mështë një u bëna imam më një katovë në Vosjelë, gjë. Po? Në Vosjelë, kërë, ka dërvindi. A jo bërë a gjë këmë dhejtë 9 vjetë imam a gjë. Imam? Imam a gjë. Pja gjë, nuk lishin komunistët me kënëvë, komunistën, pja gjë e dhe këto, në të to, këto këndova, pa bërdova arabishtën këndo ishëm, sarf e në nahu. Sarf e në nahu, gramatikën edhe sintaksën. Po. Kur ja ke nisi u për herë të parë mi mësu fëmijët, atë kujtohët, kur ja ke nisi? Po, në këtë di, sa të dhe motë, ka konë... Në këtë 1967? 64 parë, po. Vitin 1967 ja ke nisi për herë të parë mi mësu fëmijët? Në gjamia, po, të gjamia jote? Po, të kjo gjamia, po. Edhe tani ke vazhdu për atë herit? Për atë herit, tëri tash. Deri tash, mi mësu fëmijët. Në atë ko, të jesh në zënës i hoxhës Molla Mahmudit, mund të them me përgjegjësinë më të madhe ishte privilegji më i madhë.
për shkakun se ndryshe shiheshin nxënësit që mësonin në Hafëzët e Hoxha. Jo vetëm kaq. Por edhe pasi që kemi regjistruar dhe pasi që kemi filluar me Hafëzin, respekti i xhamatit të xhamisë Pashës, në cilën xhamin e kemi mësuar, ndaj hafizlerave ka qenë domethënë shumë e veçantë. Jo vetëm kaq. Por ndodhte që kur shkonim si hafizler për të blejt diçka, mrenda kohës pushimit që kishim 15 minuta gjysë ore në drek për ngran ushqim, pronarët e dyqaneve të ndryshme, ku ne shkonim për të blejt, kishin respekt shumë të veçantë për ne. E i gjithë kjo respekt ishte në emër të Hoxhës. Qysh ke nisë me fëmija? Ka nërë fëmija të te? A qysh ke nisën? Qysh ke fillu e mimsu fëmija? Ma një herë kom lisë shumë në herë sjefë se kom sa vërë shahadetin. Bekimin, ta marë shahadetin, qenëse dhe gjenetin. Pa shahadetin, besimin, shartët, edhe surët, ato surët, ila të nën kulluvallajin, elhamin, këto që për të falë. Për mja njësë më falë. Pa, pa. Subhanën e te jatin, Allah më sërë, Allah më vërkëran, këto e kom pas gjithë një në për gjumë, sepse. Se këtë fëmija nuk kanë vazhdu me këto kërë, mëse i kanë mundë qesën në të fëmija pa këto. Po, qashtë, po. Po, ka mundë qesën pa këto. Mi edhe nëse se vazhdojnë kërën, mi pas këto? Po, mësa të që kanë vazhdu të që, kanë vazhdu me matë të që. Ato që kanë sëvë, bërë nuk kanë me të pahishë. Ne kemi qenë në zënës në mësim të Kuranit të Hoxha nderuar, nga viti 1995 deri në viti 1997. Mirë po, edhe para asaj kohë, edhe në kohën që ne kemi qenë prezent, edhe pas asaj kohë, kure kemi vizituar atë pas shumë viteve, e kemi gjetë në të njëjtën gjendje, në të njëjtin vend, në të njëjtin shërbim. Ulur duke i mësuar dhe duke i dëgjuar fëmijët Kur'an. Pra, një vendosshmëri e rrallë, nga se se cili vendos që ta kryen një punë, është i qëndrueshëm, një vit, dy, tre, dhjetë e kështu me rrallë. Mirë po, qëndrueshmëri një jetë të tërë. E, a keni pasën probleme atëherë për i komunizmit të imësu të nxënësat? Pa, ato komunizmet, ditë për ditë e kam të folë, ku da përës? A mos, nuk kështë ditë ku njësën. A s'kështë ditë, ha? Nuk kështë ditë ku njësën. Shqiptarët e kanë të ndarë i dhe njëse, a i të punuje. A të pëse në ndarë si më shumë punu që për përë. Masa, va. E ti a ke pas nëj problem në herat? Ka thirë nëj kush ty me thunë nalu, nëj polica, nëj dikusha? Nau, me ndarë me në kratëra, mo me këtë thunë, i thushë i së glasije, dhe ma shë i prindve dhe ma shë aso lesër, që për t'i këndu o fëmijit. Aha, me t'a bo ma shtirë me t'a bo e ty. Po, po. E ne këshim qatë përgonë këshim, mëshim i këndëshim sëllët, këta. Këshim sëllë shumë. A ka ndodhë nëherë që këm ledzohën e për ty e që gjatë komunizmit ka nëherë ke mësu fëmi veç të në dilën, s'ke pas drejt 5 ditë javës me mësu, ashtë e vërtet kjo? Po, ato... 70 dillët nuk në lishim me këndohet, ditët tjere i këndushëm. Aha, shtonë në dillët s'kini pas drejt? Po, po. Ditëve tjera po? Po, po. A më unë i këndusha kitë. A ti i këndushë edhe shtonë edhe dillët? Po, po, për shtonë të dillët. Nuk këndarëshëm hishë. Pa, nuk u tutë që pej për shtetit, a? A nuk u tutë që pej shtetit, a? Për shtetit, të përshëm, po, e bëshëm se... Ato sotët që nuk kanë kohë, që nuk kanë kohë në mësime, ati t'i ku përdo. Vëshin të ti? Mashallah. Kemi qenë një grupë interesante, po tani do foli vetëm për mu personalisht për vetë. Nuk kam qenë pak i lasë drumë. E kështë që ka njëherë i hikësha. I hikësha për mësimit, i hikësha për gjamije, për me këtebi. Edhe njëherë i pa ta hikë një diofa, tre, se disa, si shkesha në gjami. Po pe shpije, delësha me shku në gjami nuk shkesha. E ta më mërinësha dhe rritë pohët koha që më këthinë shpipe gjamije.
Po, Mola Mahmudi ishtë njeri që, shive, ishtë është ala, po atër ishtë edhe më i ri në moshë, më ambicios në punë, edhe nuk shkrunte emra mbi emrat nxënësve, po i mante mend këtë. Edhe çdo njonit i përkushtonte rëndësi ose i kushtonte kohë dhe e vlerësonte çdo nxënës, çdo hafiz që mësonte për hifzin. Edhe kur u bë kjo një javë di, maksimum 3 javë dilke në atë jonkon kioskat më para dilke me thirrje telefon në shtëpi të hafizit. Me thirrje telefon se ku është ai njeri se s'u harta, mos është smundur, është gjithçka në rregull. Po kohën e telefonatave bën të gjithmonë në mbrëmje. Edhe unë në mbrëmje kur kthesha pej, do të them pej rrugëve, se si isha në xhami, një gjysore, një orë isha te telefoni aty kur po thirr me kap telefonin. Dhe me u përgjish një mëndë babës tem, se e disha që i kam i thonë suar në xhami. Edhe ta ma më bon një diafet dhe qka thiri mama, mu të selam aleikum, aleikum, selam e trasha zonin, none, mi u paracit si baba jem. Tha, nuk u orë, tha një këtë gatë. Tha, shqish, pa me rakti se regulloj këtë punë, une njesën gjami e ki. Se u kumë problemi që ato ditre ditet e pare i pata ikë, po, e vërtet, po, ditet tjera u të që me shku në gjami. E tani të njesën me të kërshkova, ju viktimizova, hoqës i thash se më kare baba shumë. Kështë që i pështova situatës. Shkusë ndëruar, pranë mi është Hoxha ndëruar, Hafizi ndëruar, Zilqifli Asllani, është edhe djali i Hoxhës Mahmud Asllani. Mirë se erdhe, Hoxha ndëruar. Më thonë, unë jem edhe Hafiz, më thonë si që e cekat, më thonë mirëm me këtë punë, më thonë që është bëti. E hefëzin kërë këni kërit? Të baba, të hefëzin. Në qëfar kohë këni? Marsha në në beqare, më thonë kisha në në vjetë atëherë, kërë e krejta. Dhe pëse më thonë një marë me hefëz, më thonë gjatë kohët, më thonë, më thonë kam përësrit, edhe kështu më rafë. Kemë sunë zonësa edhe ti? Edhe kemë sunë zonësa. Ta që zavëndësoni edhe Hoxhën tunë me këtibin e ti? Më thonë punë, më thonë si punëtor, më thonë në punës, më thonë fetar, më thonë në bashkë islamë jam, më thonë për, si më allim, praktikisht, më thonë mësimin e nxënësve, si mësus. Më thonë edhe ndim me babas, më thonë lidhe me hifësin, me hafëzëtarit. A të kujtohë ty, sa nxënësa kanë mësu të ti krejt, edhe sa hafiza kanë mësu? Sa hafiza kanë dalë për këtuhit, edhe sa nxënësa kanë mësu? Po, hafiza kanë dalë që kanë marë diploma, tash, një tash, 150 hafiza, që kanë marë diploma. 150? 150. 50? Po. Mashallah. Që kanë marë diploma. Që nuk kanë marë diploma, kanë betë në gjimësët, ndërgjimësët, bëgjimësët, në fillim e po? Ja 400, sa këmë. Mashallah. Nga 400 sëgëmëm, për gjajti 50 vjetë. 50 vjetë? Po, po, gjajti 50 vjetë, po, po. A mu më herët e ke pasën atë gjamin atje, ke pasë gjamin që i kemë sëgëmë? Po, a je ku mësuë. Po, këtu në bukonë, këtu më avonë. E kujtej në gjamin e larme, ne mësonim në atë pjesën e sipërme, në atë pjesën e dytë, ku zakonisht të bohën njerës në gjuma ose në bajram, në kohët që ka shumë gjemat, ne mësonim në katin e dytë. Prej fillimit kanë qenë ato shkallët e vjetrat të drurit, dhe ish një derë e cile hapej mbi, dhe me thonë grite i dera dhe hinim në gjami, kur ishim vetëm djemët, ishte e pjesë hapur, kur ishin edhe vajzat në mësim, lëshohej një perde në mes dhe vajzat mësonin nga njëra anë dhe djemë nga anë tjetër, të gjithë ullur në tokë. Duke mos pas karika, duke mos pas banka, duke mos pas klim, duke mos pas qefet që ndoshta sot në nxënësat edhe trit i kanë, duke mos i pas ato kushte, duke dal jashtë e shadërvani i gjamis, duke marë abdes mujtë ftohtë, duke i pas disa kushte të cilat ndoshta duken thjeshta dhe kanë qenë thjeshta, mirë po ka pas një seriozitet dhe një kualitet dhe një bereqet të madhë në ato kushte që prej aty
kanë dalë hafizat të shumët dhe nxënës të shumët të cilët e kanë mësuar librin e Allahut. Këto kom nëjtë para 8 vjetë bre këto. Këtu ke hi? Po. 8 vjetë ka këto që punë, a gjë kitë a gjë kom punë. E a ke posë nëj orarë caktumë, kur ja ke nisë dhe kur e ke bitisë ditën? Me hafiza, me nxënësa. Kur ja ke nisë? Me sabahirët. Po? Me sabahirët. E në komunizë përëshem jemë 12 ora natës. Ama atë nuk hipshin natë. A gjë, nuk hipshin natë. So ka përsisi këso, ditën përshin më shumë. Kundra... Po, kundra fesë, kundra mësimit. Po. Të gjithë hafizlerët cilët kanë mësuar të Hoxha e din këtë fakt. Hoxha ka filluar punën me falin e namazit sabahut. Është falë namazit sabahut dhe kemi hi në mësim. Tërë ditën e kemi kaluar në brenda në gjami, se që Hoxha u shqimin, mëngjesin, drekën, darkën, kur kanë gra, i kanë gra në brenda në gjami. Nuk ka darë të hajë jashtë, vetëm e vetëm që të mos humë ko, duke qëndruar larkë hafizlerëve. Shumë herë në ka ndodhë që ne duke dhënë dersin, që e kishim për atë ditë, Hoxha ka qenë duke ngra. Dhe ka falë namazi akshamit, bashkarisht, kemi vazhduar me Hoxhën në punë edhe pas faljes namazit akshamit, mirë po jo më në gjami, por në shtëpi. Mua vetë personalisht, më ka ndodhë që kur kemi arrit në pjesën e fundit të hivzit, në përfundim të hivzit, pasi që kemi mbaru në gjami, kemi mësuar tërë ditën, i lodhët, i raskapitur, është këthi Hoxha në shtëpi, edhe kam shkuar unë në shtëpinë e ti, edhe kemi vazhduar mësimi, deri kur, deri sa ka ardhë koha e gjumit, kam shkuar në shtëpinë time, dhe Hoxha ka ranë gjumë, dhe vetëm gjumi e ka ndarë nga puna që e ka bërë, që të ngritet nesër, me njëherë në mëngjes, të marë abdes edhe për të vazhduar punën për sëri në gjami, edhe në këtë fangë, do me thonë, derisa unë e kam përfundu hivzin, por Hoxha nuk e ka përfundu punën e ti. A i ka vazhduar të njëtën formë të bëj me hafizat e tjerë. Kërja ke njësë masaboj, dhe i sa e ke vazhduhe, mi mësu në zonësat? A ke mësu edhe në drek, a ke mësu edhe një kindia, qysh? E ishë pa da ke mësu. Po? Pa pëkut ke më këndu. Dhe i kur? E sa banë janë njerë në këshomë. Femine në nasi me i e kulu, Rabbena, atina fit dunja, wa ma lehu fil e khirati min khalak. Ka pas raste, që afizat, i ka marrë me vetën shpe, masa këshon me mimësu. Na shpe shere kemi diskutua dhe të cëshim kur të ka për mindje, këta ja ka me të bua, fos ja kemi plasë. Me thonë, jo kur e ka për mindje ato, se nuk shke kemi natë me kuqe heqë, po ishtë qëlimi që kur e merë të punën. Edhe shifte që ti kemë rrimë, devrin e 15 ka me të 5 devra. 5 devrat e fundit, gjina me e lonë. E i lufton të mërë, prapë thë mërë, ka pas raste që pej mëngjesit deri në aksham të gjamija, mas akshamit, hajde po hajmë bukë në shpe edhe vazhdem të shpija me bon hafës njerin. Po dhe njëherë njerë një sajt, dhe njëherë njerë një mbashtë e sajt. Allahu akbar. 12-or, 13-or, 14-or, ti vesh me nxënësa, vesh me nxënësa. E nxënësat shkojshin, veshin, ti qatu iqe. Puna e palosme. Kjo vetë i ati. Bile dhe kur ka pas përsjelje gjenazës, kur ka pas hatme me vlute, kjo nuk ka marrë pjesë. Vetëm që mos e lanë e mësimin. Më thënë, kjo i ka prit në zansit, jo në zansit ta presën këta. Kështu është vetë e këti. Më thënë, ka kanë njeri i palosë. Më thënë, baba, më thënë, atë që më thënë që ishtë, më thënë, i dhanët pas punës, më thënë, sa që edhe kur kishtë, më thënë, në motët, më thonë, i vdish motra dhe tha, më thonë, e lemër më në thonë se i ka vdekë motra, tha, pa ku dilu fëmi, tha, fëmi si një loa, tha, më thonë, që ishtë i danët pas, më thonë, punës, për kushtimin, i pa shembullt. Edhe, më thonë, shkoja më me zorë, më thonë, duke e pas, më thonë, gajle, më thonë, punën
e fëmijët ati. 50 vjetë që ashtu njëjtë? Po, po. Po, a su deshke me shku pak të familja, të gruja, të fëmijët e... Po, kur shku ishëm në këshonë. Në këshonë veç? Po, po. Ta një herë në këshonë dhe dhe në këshonë. Shka mund në thonë ju diçka për Hoxhën, do më hëndë diçka privatisht? Si ka qenë Hoxha me juve në shpi, si është si, laki, diçka interesant? Në më thonë, baba, më thonë, ma shumë kanë të në gjamej. Në më thonë, për nërë ka pasë shumë kohët, më thonë, me umarë. Në më thonë, nësis, edhe ndoshtë të në edhinë, më thonë, prej mëngjezit, prej sabajt, edhe dheri në mbrëmje, ose dheri një asitë në një herë, e ka kalu në gjamej. Nuk është këthu në shpi asë një? Në më thonë, edhe ushqimin e ka hangër, më thonë, në gjamej. Më thonë, faktikisht sabalakin, drekën, në gjamej e ka hangër. Më thonë, shpi nuk vente. Më thonë, ra. A i faktikisht e ka bo vetën kurban për fjallën e Allah, për Koronit? Më thonë, gjithë jetën e ka dhonë, e ka kushtu, dhe thonë, fjallë e Salat. 50 vjetë? 50 vjetë. Qysh ke më rije miqitën gjithë këto hafiza? Qysh u bo miqitë gjithë këto hafiza? Në kalëzën njëve atë metodën? Qysh e ke pasët metodën të unë dhe ti me dojtë gjithë këto hafiza? Pa ato metodën, ma shumë mëshirë, mëshirë i kumë bajtë. Me një venë? Me një venë, pa, mëshirë nuk i... Si dhe thëmë, nuk i kumë lonë të dalën, i kumë shtajnë mësime, në mërë i kumë shuën, njërët i ka bo mësime. Po? Njërët i ka bo mësime dhe për njësër. Hoxha i nderuar ka qenë dhe është shumë parimor. Në ato regula që vendosen, që duhet zbatohen, ato do të shkojnë deri në fund pa u thyer fare. Qoftë në aspektin e mësimit, qoftë në aspektin e ibadetit, qoftë në aspektin edhe të pamjes edhe të ndejes. Ka qenë obligim ne kur kemi mësuar se cili prej fëmijëve tjetë i veshur dhe të ketë kapuç në kokën e tij. Nuk ka pas mundësi që dikush ta thënë këtë rregull dhe qëndron mesin e nxënësave, në mesin e talebeve pa kapuç. Ndoshta duket e thjeshtë. Se cili fëmijë është dashur që të ulet në gjunjë edhe të mëson Kur'an. Si kanë hi këtu pa e kry mësimin, s'ka ndalë për tije? Po, po. Kush ka hi këtu, s'ka ndalë pa e kry mësimin? Po, po. Insistimi ati që për me mësu ti, e ka bon ashtë letë mësimin e Kur'anit, sa përshamu shpesherë edhe vetë nuk e dim nga që shikini më këni mësu. A u konë sistemi mi, po nësë ku dim nga më mirë se ajë. Edhe kur vike në devrin e tetë, se ke meri di, po një ditë reja, dhe me thonë, ditë devra me njerë, hinshën devrin e dhejtë. E pse këtë ka njohë këtu dje, dikun të pesë, dikun të shkëjkë edhe pesë edhe njerë, diher ka pesë të reja. Sepse ti të aktivizosh e truni, të imësu, dhe me thonë, të falë që i ke imësu, të jetë për qdo gjuzi, dhe me thonë, të jetë edhe 30, tani ishtash edhe di i mantë të truni, po edhe di tjera i mantë të papik problemi, se ti vetëm se e ke shti trunin, ose i ke shti ato falë në trunë mrana. Më thonë ishtë jo metoda, jo sistemi, jo ka njerë po thonë jo u konë i ashpër, jo më jo, absolut se u konë i ashpër, jo u konë shumë i butë, bile shumë i butë, imagina 30 në zonës, ti kishë përme një herë atë edhe, njëri të livit, njëri të bojë, zhume, tjetëri, kimësën e ajës, mësën e kështu me ro, u konë e u konë shumë i butë. Më thonë nervat e ati, sistemi, po unë prapë besoj shumë tepër në energjinë e Hoxhës, energjinë e Hoxhës. Më thonë ajo dhunti e Allahi që ja ka thonë, ajo nga ka shti neve me mësu, e i ka nxjerrë ka qafiza. Jo se ka përdorë sistemi, se ta bëjmë një pyetje hipotetike. A ka kush që bën punën e Hoxhës sot? S'ka. Pse? Jo se u koni but, jo se u koni shtirë, jo se... Më thonë nuk ka ti pare, cilësi, thjeshtë energjia dhunti e Allahi që ja ka thonë Hoxhës. Kush ka hi këtu s'ka dalë pa e kërëmësimë? Edhe qështu e ke vazhdu e ke të një fund. A ke pos problem nëherë me prind e fmive? Mos kanë thonë prind në isenë, Hoxha pimon fmit me zara në isenë. Nuk. Më kanë divu e më prindet për para ma shumë. Po. Shte ma pak ndajnë prindet se për para ma shumë. Për para ma shumë, ti kanë thonë ty ma shumë. E Hoxha, a ke posën fmit caktumë? Kush ka orë me mësu? Për shembol mi posën 5 vjetë, 6 vjetë. A kush ka dash ka orë dhe? A do të më okone caktu me sa okone i madhë? A u kanë desh me ditën? Shqime në zonjë. A e ke pas kohën e caktu me, moshën e caktu me, fëmive?
Ah, na u kjo. Jo, i në lir. I në jam 3. Anë vën ju shëm kit Kur'anin. Se si të vën ju kit Kur'anin, atëherë nuk vrisë të bëj apo të lëkin. Po, po ku do shëm në gjus? Po. Me vëm së shëm në gjus. Era gjus, si vëm së shëm gjus, ne ne shëm për afizë. Aha. Mi provuë me këshirën? Po. Me këshir ku janë? Po, me, po, po. Ato gjuzin dhe sjefte gjuzin e parë dhe këndër në majrë, me të zhvite, me kitë, në mëse në eqim të qikë. E në Kuranin, e në Hafëzëtën. Hoxha, lej që asë një ditë nuk ka pas pushim, por më ka ndodhë, kur kam qenë në devrin e 15, kemi marrë, du më thëmë, 5 faqe të reja, për të kaluar direkt tek devrin 20. Dhe gjatë kohës që kam qenë në këtë periudh, ndodhi që t'jetë ditë bajrami. Dhe në ditë bajrami, Hoxha nuk e ka menduar, ose nuk ka bërë plan për kohën se si do të kënaqet me familjen dhe me fëmijët e ti në ditën e bajramit, por mbrenda ditës së gëzimit, ditës së bajramit, ai ka ndarë një kohë që mos më përzihen mu derset, mos më përzihen mu faqet, ai do të thonë më ka dëgjuar dersin edhe në ditën e bajramit. E kush do ta bënte këtë? Përveç se Hoxhës i cili këtë veprim nuk e ka bërë vetëm me mua, por raste të tilla mund të dëgjosh nga të gjithë hafizlerët që kanë dalë nga Hoxha. E kur e kryshin hafizllokin, a dilshin tani mas para komisionit mi a dhoni gjazetin? Po, po. Kërë bëjqin hafizllokin, bëjqin të bërë hafizllokin, të shkojnë para komisionit në një si dajde, dhe rajnë tre dita që të shkojnë para hoxhëlarëve, para hafizave. Po, komisi i ka aje, po. Si e kanë kadavu, si e kanë kadavu, edhe anë është tash që është amurse, hala, pja tërë. Te që ka dalin këtu, shkojnë atje, e provojnë vetën, a e kanë kry hivëzën a jo? Po, po. Tani e marrë i gjazetin, diplomën tani e marrë. Po, diplomën ato vapën, shkupi vapën. Ato vetja jopin, ti se avjet diplomat. Po, po. Aha. E prej gjërave interesantët të hoxhës ndëruar është se është i vetëmi hoxhë shqiptar, në trojet shqiptare gjitha, ashtë sa e dimna, që ka marrë edhe çmimin, një për çmimin më të larta në Arabinë Saudite që i ipët personave që i mësojnë fëmijët, domthonë simdhëmëze ose mësuesve të Kuranit, e që është zgjedhur mësuesi më i mirë i atij viti për gjithë botën, domthonë gjithë globin është zgjedhur hoxha jonë i nderuar dhe ka marrë një mirënjohje dhe një çmim domthonë të lartë për këtë merit. Hasim në raste të ndryshme që njerëz kanë lënë uakëf, kanë lënë diçka prej pasurisë dunjas për hir të Allahut Azza wa Jall. Dhe në shumë raste kemi parë që dikush ka lënë tokë, që ajo tokë që frytëzohet nesër për xhami, dikush ka lënë tokë që ajo që frytëzohet për vareza, dikush ka lënë ndonjë pasuri që ajo që frytëzohet në rrugë të Allahut Azza wa Jall. Mirë po, ta lënë njeriu vetveten dhe jetën dhe shpirtin e tij uakëf në shërbim të fesë Allahut Azza wa Jall, kjo është vërtet e rallë. Ndërsa hoxha i nderuar me vite të tëra, një jetë e tërë është uakëf, është dorëzim në shërbim të fesë Allahut Azza wa Jall. Megjithë duke pas angazhime, duke pas familje, duke pas probleme, duke pas derte, duke pas smundje, duke pas edhe dëshira si gjithë njerëz tjerë, ai ishte prej atyre i cili jetën e tij e la në shërbim të Kur'anit. Pra, përshkrimi më i shkurt i gjithë mundit dhe angazhimit ti mund të jetë një jetë në shërbim të Kur'anit. Hoxh, ti e ke marrën edhe një çmim për Arabinë Saudite që që i ke mësuar nxënës, atje ku në një dallum. Po. A ke shku atje me marr vet? Po, atje ku kon. Ke shku atje? Po, po, atje në grip, ka thirr atje. Po, po. Qysh kalove atje, qysh të dok atje? A? Atje qysh të dok, kur shkove, me marrë ata çmimin, atë pritën mirë, a... Shumë mirë ka përët, edhe rabën më pagu të që,
edhe jenin shoferin më paguën kështë. Po ta shumë pak kanë bue sa u kanë dishtën për një person si kur ti. Elhamdulillah që e kanë ditë rëndësi. Po, po. Unë personalisht kom përfitu disiplinën e Hoxhës. E kom përfitu që akoma edhe për mërënqetë të trupi kër e kujtoj atë modestinë ati. Se është shumë modest Mulla Mahmuti. Mulla Mahmuti është tepër modest. Do me thonë ma mirë vraje se sa me shti mu livdu diqka për vjetin ose mu mbura, i nuk mburët. Nuk... Ani, kur vishin për shamë mi dhonë medalje, qmi, me lavdateve që ullë kiki, thujte po, shumë mirë familje. Do me thonë nuk e dorante me livdu dikush. Modestia ati, besoj që është një shembull i madhë. E kur e ke marë që qmim? Qështë e ke një vetën ti? Qështë të ka dogë vetja kur e ke marë që titull? Po... A e një mirë? E kujtë pjallajt pare me ndjerin. A, pjallajt? Po, pjallajt i gëllë pare me ndjerin se... A i më ka zonë. E në do të kujtë për gjithë një pjallajt. Se me bo për njerin, a njeri hupën. Se... Me laqët e ngrenë, se vapin, e në gjike përnava e ngrenë, ama ka, si më qazi ka cilë, ka debrije, si thonë, si thonë, si thonë. Rëjtar? Rëjtar, si pajtë në përgjit e kebo. Për ka në kebo këtë punë? Pa, për ka e kebo. E, si me më kumë për Allahin, ato dhe kemë prapë. Më së më kumë për Allahin, këthejet edhe s'ka kur një vavlere. Më kumë në të Allah, shkam për pjetë. Pa, pa. Inshallah për Allahin e ke bu në askina, inshallah dyshim këtu hec. Inshallah, inshallah. Kuj ka thonë, kuj do që i ka thonë Mulla Mahmuti se ti hi mu bu Hoxh, është bu Hoxh. E kuj do që i ka thonë se ti s'ki mu bu Hoxh, su bu Hoxh. Edhe kuj do që ja ka thonë se këtë vlerësimi jep ke veç nervoze e sipur, me thonë në dëshprim. Se ke mësu dërësin, ose s'ke mësu me një kod gjatë, ose ke bon e farë problemi, edhe thë ke ti gjithë shka bon është njëri së bon është. Edhe gjithë shka është bon, njëri së është bon. Ka ndodhë në ndonjë rast, kur nuk kemi qenë sigurt në faqen që e kemi thonë para Hoxhës. Edhe kemi menduar se me ledzimin shpet të Kuranit, do të kalojmë atë pjesë që Hoxha ndoshta nuk do të kuptonë. Ose, si fëmi që kemi qenë, kemi dashur ndo njëherë që të kalojmë ndo një pjesë duke shfrizu rastin, së Hoxha si qëtash më lartë, ka ndodhë që duke ngronë bukë neve të dëgjojt desi. Edhe të shfrizujmë rastin që të ikim. Nuk ka qenë Hoxha duke në ndjekur neve në Kur'an. Nuk ka qenë duke parë në Kur'an edhe të në dëgjojt neve dersin që kishin për atë ditë. Ka qenë duke u marë me diqka tjetër. Por, vallahi, billahi, asë një herë të vetme nuk më ka ndodhë që ti ikë në ndë një pjesë ose të përfundoj dersin dhe të thomë, elhamdulillah, këtu i ikë a Hoxhës dhe nuk pati mundësi me mëzohë. Apo në kalëzën edhe dishka? Ti qësoj ke mësu në zonësat, ke posë në zonësat shumë 400, 180 hafiza, cila është si pas ti e metoda ma e mirë mi mësu në zonësat? Ma mirë është, me gjithë në mërë, pas me gjithë zemërë. Aaa! Me gjithë zemërë, se si me gjithë zemërë në botë. Qëllimi ku ka kryesore për qëto penis? Po. Se ta shofin zoti që zemën e kitit pasër mirë, zoti të në tjepë. Po. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم والله نبدي شفر تثم ose nuk gjej fjalë se si mund të përshkruaj interesimin që kishte Hoxha ndaj hafizave, ndaj neve, deri sa ne të përfundonim hifzin. Unë jam vetë prind dhe e di vetë
rëndësinë dhe peshën që e ka prindi në edukimin dhe edukatën që duhet ju jep fëmijëve. Por në momentet caktuara kur lodhemi me çështjet dunjas, ndosht që ti lëm pak anash fëmijët edhe përkundër përgjegjësisë që ne e dim që e kemi mbi fëmijët tonë. Por hoxha kur nuk lodhesh. Jo vetëm kaq. Interesimi i hoxhës gjatë kohës që ne mësonim në hifz, wallahi, e them me përgjegjësi më të madhe, ishte interesim shumë më i madh se sa interesimi i prindërve që kishin ndaj neve. Gjatë mësimit Kuranit që i ke mësuar fëmijët e ke lexuar Kuranin vet, a të kujtohet tyje ndonjëherë ndaj ajet në Kuran, ajet që ti sa herë që e ke lexuar tyje të ka shti në fiqire më shumë, më mendu më shumë. Po. Cili është ai ajet? Më e bu për Allahin. Po. Më e bu për Allahin. Po. Allah e di atë. Në akëzoheshim, se e dishim që hoqa si ma për vjetën e jam njeve. Edhe shkege që gjenjë onin prishe që të boni sa jena këtë 27, da unë i kjetë ka bak. Edhe nuk ka pas vlerë, edhe besoj që knatësia me madha ati u konë, kur ka ardhë një afës pi testit për provimit hivzit edhe ka thonë hoqën e kryta hivzin a i flutëreke. Punën ati nuk e ka bon kur dheri sotë. Edhe nuk ka me bon kusht të risot. Inshallah del në një, po si a jo. Hafez, edhe një pytje të fundit. Qa kemi në thonë neve, qka po dojmë na mu bo hafiza, e po dojmë imsu fmite, qa kemi në thonë neve ti? Pa jo dhe kështë të vazhdojmë vendin e parë. Vendin e parë të vazhdojmë si punoni që është. Mashallah. Allah ishë publift. Amen. Tek aji nuk ka pas interes diçka tjetër. Qfar do që të përmendështi, qfar do që të thuashti, interesi i vetëm i ti ka qenë një, nxjerrja e hafizlerëve. Dhe ky interes ka bërë që hoxha të njihet si mualimi më me vlerë dhe me numrin më të madh të hafizave në Maqedoninë e Veriut. Allahu e ruajt. Allahu inshallah ja jep gradën më të lartë në xhenetet e tij. Një jetë në shërbim të Kuranit.